Vëllazëria myslimane në Egjipt ka emëruar zëvendës presidentin e tij Kaira el-Shatir si kandidatin zyrtar për zgjedhjet presidenciale të muajit maj. Për zgjedhjet e Shatir, kryefinanciari i partisë më të madhe politike në vend, përmbys një vendim të mëparshëm të vëllazërisë për të mos marrë pjesë në zgjedhje. Vendimi krijon shqetësime midis liberalëve, drejtuesit të fuqishëm ushtarak dhe pakicës së krishterë, rreth marrjes së gjithmonë më shumë pozitave kyç në shtet nga ana e partive islamike. Përpara revolucionit egjiptian, el-Shatir kaloi 12 vite në burg për shkak të lidhjeve të tij me Vallazërin, një parti e ndaluar në kohën e regjimit të Mubarak. Megjithatë, 62 vjeçari arriti të drejtonte edhe pas hekurave një biznes për 10 milion dollarësh duke kujdesur njëkohësisht edhe për 10 fëmijët e tij. Mediat në Egjipt e konsiderojnë më të rëndësishëm dhe se vetë kryetari, ndërsa ka financuar me paratë e tij fushatën elektorale parlamentare në të njëjtën kohë që ka marrë vendime të rëndësishme strategjike për partinë. Ndërsa Shatir dhe Vallazëria shprehen formalisht pro lëvizjeve demokratike në vend dhe tregu të lirë, është i njohur dhe përkushtimi i tyre për të krijuar në Egjipt një shtet islamik.